Condamnă. Arsyeja pse zhvillon në dy faza blerja e banaqeve ka qenë sepse patëm ndryshim të qinit hekur gjatë kohës që ne kishim në proces në tenderimin e blerjes së banaqeve dhe për herë të parë në garën e parë nuk pati pjesëmarrje nga firma për të zbatuar këtë projekt. Pikërisht për këtë arsye ne u detyruam që të bëjmë një buxhet tjetër dhe ndanë në dy faza mobilimin e markatës dhe parashikojmë që pjesa e dytë pra ajo që nuk është ende funksionale në banaqet e reja, do të bëhet brenda një muaji, sikur se është në proces provimi.